Plagosja me armë zjarri në Orikum arrestohet një nga autorët. Policia ka arrestuar një nga autorët e plagosjes së Sidi Velajt në Orikum në bashkëpunim me shtetasin Qerim B, ngjarje ndodhur në janar të këtij viti. Ndaj 36 vjeçarit, gjykata e Vlorës ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, vrasje në rrethana cilësuese kryer në bashkëpunim dhe mbetur në tentativë, si dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe i municionit. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve ndaj personit ekzekutuan urdhrin e prokurorit për shtetasi në kërkim e B, 36 vjeç banues në Orikum, pasi gjykata e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Vlorë i ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, vrasje në rrethana cilësuese kryer në bashkëpunim dhe mbetur në tentativë, si dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe i municionit. Ky shtetas në bashkëpunim me shtetasin QB më datë 26/1/2025 në Orikum kanë qelluar me armë zjarri në drejtim të disa personave që ndodheshin në një lokal ku si pasojë mbeti i plagosur shtetasi SV, njoftimi i policisë. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.